Komisioni Venecias fundosi Lirmetën, vjera agimi Spartak Njelës. Pas mbërritjes e raportit të Komisionit të Venecias në Tiranë, ku me së tira shtuhet se Presidenti Republikës ka të i kaluar kompetencat kushtetuese, për zhdekritim në 30 qeshorit ka ardhur dhe reagimi fort i avokatit Spartak Njela. Njela paralajmëron ndryshimin e madh në Shqipëri, pasi si pas ti kjo ngjarje të regon se koha po ecën kundër korupcionit shqiptar dhe kjo është presori a këtit qasti juridik që sot u hodh kundër Presidentit Shqiptar. Reagimi Njelës. Komisioni Venecias e shkarkoi Metën, nuk ishte si të ishte ndryshe, nuk ka kompetencë kushtetuese presidenti dhe në asnjë ligj që të ndryshoj datën e zgjedhjeve, thot komisioni. Këtë thash edhe unë kur shpjegova pavlefshmërinë absolute të aktit administrativ. Është pika e parë e ligjit në të dy kodet, edhe në kodin civil, edhe në kodin e procedurës administrative që shpreh Komisioni Venecias. Por pyetja që duhet ngritur këtu është kjo. Çfarë ka ndodhur në stafin juridik të këtij presidenti? Është forca e arbitrarizmit të tij që i është imponuar juristëve të tij të flasin si qytetar të thjeshtë apo janë ata servil të Metës? Apo ja kanë hedhur juristët e stafit këtë njeriu mediokër? Koha do ta tregojë, gjithsesi. Koha po ecën vijimisht në favor të shqiptarëve dhe kundër korrupsionit të lartë shtetëror. Kjo është kryesoria e këtij çasti juridik që sot u hodh kundër presidentit shqiptar.